Kini gjë e tillë? Nuk di për kënd po Aludani. Po dëgjojmë tash, prandaj po duhet përgjigjen Guxove të nga vendosja, po Guxove si? të vendosje, po. Me qeni dy përfaqësues të dy subjekteve të Është për kualifikacionit brenda që grupit ndryshëm, sa parlamentar. që shpesh herë është A vështirë të pretendo... dalësh. A po? Kështu që ne ndeshemi. Pra, nuk ka problem edhe jo. Jo, Mund të për shkojmë herë të parë për të dëgjoj nga ti. Ne sa i përket zonjës Satoftin, për dy deputet që veç janë të pamvarur ato, a ka fillu po një lloj dallimi në qendrimin Zotia mes Abazi, presidentes Zotia dhe veç jo, jo individuale, vetëm derisa do të thashë ti që dushëm koalicion edhe mund të mendosh që në zgjedhjet e tjera mund të jeni po kështu, do të thotë kaq të qëndrushëm siç po thuhet këtu. Guxon me lëvizjen vetë vendosje, po besoj që po. Zonjës Satofti, a ka dallime ditëve të fundit mes qendrimeve të presidentes dhe kryeministrit. Me aq sa shoh unë një çështje që... rreth dialogut, ajo tha se Kosova duhet ta ketë shembull çështjen e asociacionit Made in Kosova ose në fakt propozimin e saj. A është në kontra me atë çfarë thotë kryeministri ose çfarë vepron çfarë veprojnë kryesorët e dialogut? Presidentja, kryeministri, kryeparlamentari dhe ministra e punëve të jashtme kanë takime të përjashtme në të cilat i konkretizojnë qëndrimet e tyre. Mendoj që janë në harmoni karshi këtij procesi, edhe në vizitat e fundit ne shohim që është gjithashtu edhe zbashku edhe me ministrin e punëve të jashtme, që faktikisht edhe prezantojnë pozicionin e qeverisë. Mendoj që qëndrimi i presidentes Osmani në raport edhe me këtë që tha nuk është që ka qëndruar as kundër kryeministrit, më shumë ka të bëjë vetëm me çështjen që të balancohen hapat në mënyrë që diçka që merret si zotim të faktikisht konkretizohet edhe nga pala tjetër dhe të ecemi me një kredibilitet për gjatë këtij procesi ku palët konform zotimeve të marra marrin edhe përgjegjësitë e tyre. Edhe një herë po e them që në qendër të këtij procesi ka dhe mosbesim, andaj është e nevojshme që të ruhet balanci, gjithashtu edhe të ruhen përgjegjësitë që kanë dy palët.